Operacioni në Velipoj, policia zbulon arsenal armësh në një banesë. Në vijim të krehjes së zonës për gjetjen dhe arrestimin e personave që qëlluan me armë zjarri në ajër në fshatin Luarës të njësisë administrative në Velipoj, shërbimet policore të Shkodrës zhvilluan edhe operacionin e koduar Luarës. Në bazë të këtij operacioni u rrethuan një perimetër i gjerë dhe u kontrolluan disa banesa, ndërsa në shtëpinë e banuar të shtetasit GS u gjetën dhe sekuestruan një granatë hedhës silenciator, radio policie rreth 700 fishek luftarak, disa krehër me fishek Kalashnikovi, dy telefona dhe një targ motorciklete. Pas veprimeve të para procedurale, u bëshpallja në kërkim e shtetasit GS 50 vjeç për veprën penale të prodhimit dhe mbajtja pa leje armëve luftarake dhe municionit, parashikuar nga neni 278 i kodit penal. Grupi hetimor ka fiksuar prova të vlefshme në këtë banesë që do t'i shërbejnë hetimit edhe për ngjarjet të ndodhura më parë. Vijon operacioni dhe krehje e zonës për kapjen e autorëve. Para ditën e sotme në fshatin Luarës të Velipojës, persona të pa identifikuar qëlluan me armë zjarri në ajër duke kaluar në rrugën kryesore.